Ai u hodh drejt saj dhe e mori menjëherë në krah, duke e ngritur lart sikur të donte ta largonte nga çdo gjë tjetër përreth. E përqafoi fort me një ndjenjë që nuk ishte thjesht gëzim, por diçka më e thellë, një përzierje dashurie, mall dhe frike të kaluar. Brikena, tha ai me një zë që i dridhej lehtë. Ajo qeshi mes lotëve dhe e përqafoi po aq fort. Duart i shtrënguan supet e tij, sikur nuk donte ta lëshonte më kurrë. Zemra i rrite aq shpejt sa dukej sikur do i dilte nga kraharori. Jam këtu, përshpëriti ajo. Nuk u largova. Mateo e uli ngadalë, por nuk e lëshoi. I mbajti duart rreth saj dhe e pa drejt në sy, sikur donte të lexonte çdo emocion që ajo ndjente. Pastaj u përkul pak dhe e puthi në ballë, me një butësi që tregonte sa shumë e kishte ndjerë mungesën e saj edhe për ato pak qaste pasigurie. Sa u tremba, i tha ai. Mendova nuk e di çfarë mendova. Thjesht nuk